E vera pa dyshim është stina që i jep jeshin bjeshkëve me ngjyra gjallëruese. E 40 km nga qyteti i Pejës ndodhet Rugova, një ndër vendet më të bukura në Kosovë, ku mund të përjetojmë përvoja të paharuara mes ajrit dhe natyrës magjepsëse. Arsyeja pse u ndodhëm në bjeshkët e Rugovës është se kam marrë për me realizu rubrikën në ferma, ku u ndodhëm në fshatin Stankaj, këtu tek familja Kurtaj, e cila ka fermën e deleve. Pra mu tash është mprit pronari i kësaj ferme, Nasar Kurtaj. Përshëndetje, zotri Nasar. Përshëndetje. Si, a e mirë, faleminderit shumë për mikpritjen. Faleminderit edhe për juve që keni gjetë kohë me dalë e jeni televizioni më i mrekullueshëm i Kosovës. Faleminderit shumë. Faleminderit për juve. Atëherë na kemi ardhur në bjeshkët e Rugovës, edhe duam të tregu pak për fermën tënde. Sa është numri i deleve edhe që sa vite merrni me këtë fermë? Numri unë merrna, domethënë, 5-7 vjeçve. Kom pas dështirës gjithë më morë me to dhe jë marë të 5-7 vjeqe. E deri sot kur s'kem nej pa to. Për para mi ka majtë edhe gjyshi edhe baba dhe sa dhe unë jëmë trashikim të arë. Po, me sa dele keni fillu dhe tash sa i kene? Për para ata baba pa gjyshi kanë pas dej 70 edhe dej 100 copa. Po tash unë i kom diku afer 300 copa të mdha 10 vungla. Atëherë, nasë po ndaljemi heqë, vëse se këto do të miqit jashtë, kështu që po fillojmë. Nasar, krejt rubrika që i kam realizu është hera par që erdha në bjeshk. Arsyeja ka qenë se si vjatë më thanë ma vonë keni dalë ju fermartë. Po, jep dalë ma vonë se përshka këtë kohë, koha është kenë pak si jetë me shina shumë. Po. Edhe jep dalë ma vonë pak në bjeshk. Se këty në vjetë delëshim me 6 maj, dalim në bjeshk. Po, më tregove në fillim që sa vite merrni me këtë fermë, tregom pak për kujdesin e këtyne vdeleve. Kujdesin e këtyne vdeleve, na, unë e gjithë kujdesna për to, dimnit ja u bojmë ushqimin poshtë, ndërtet se tash këtu përpara kosisim këtu përpara, po tash këtu Rugovës po kosisim. Po. Ushqimin pe bojmë poshtë atje në vej edhe dimnit i bojmë poshtë atje, po pështalën, ndërsa vesh tu. Dhe më thamë verës prej majit. Prej majit, dekëtina si të naqobora, pitojtë si të bjebor, jem këtu. Po, a jeni i vetëmi fermer në këto fshatra? I vetëmi fermer që i komune që të dele, se që të fshatin stalë ka nuk ka kërkush ma, për para jenë konë afer 1000 kusur sopa dele që i kanë majit këtu katoni, po tash i vetëmi une jem si majit. Edhe qështë bënë mundikja, të pas parasysh edhe largimin, aty në fermerve, po dhe ti që je i vetme dhe që e ke përbalu këtë pjesë. Unë drejten me ta thonë, jë metë si që shme thonë si i vetmuar disi. Se i vetmi unë i kam për para ka pas që barë rishim, ljushim, o konë një farë atmosfere, o konë një farë shyretit, o konë. Ta shi vetmi unë që i pojmoj këtu dhe unë po thonë ka jem dhe veti. Se veç unë e pojmoj. Po, a pes që... Unë e jo më rakë shumë në to dhe pej vëzdim ka metë edhe i maj. Edhe i maj me dëshirët mëllë. Vera, du më thanë për pjesën e ushqimit,
këto s'ka nevojë. Ja, se tash këtu kanë vjesh këto kanë bar boll gjithë verë këtu me kullo s'ka. Mjafton me kon 2000 vën. E jo vetëm për vatra mia si janë. Për shembull këto tubë. Po. Po dimrit është ndryshe. Po dimrit është ndryshe. Dimrit u qesim me grasht mbrana. Po. Me çka i ushqeni? I ushqej me grun edhe sal. Sal plakt edhe sal sal. A i keni tokat e juja apo i bleni? Vërtet nuk kem pas përpara toka, po tash i kem bërë tokat, kem tokë bërë tot. Po. Sa ka qenë e vështirë në fillimet tua për me rritë këtë fermë? Ai ka qenë kozhe e vështirë, besa se subvencione për shtetit pak kem pas dhe që tash, edhe që tash nejse kundra i që që vepin do shtetet tjera dhe u pet ke pak. Po. Subvencion është pak. A ke pas nice qeveria, feed? Qeveria do të thonë nuk po kujdeset fort për fermere, për këto, për ferma. Po, a ke pas nice feed, nështë ta nice humbje? Po, për shemull ti mas me konë që ta kurbana që i shesim kinjat, për shemull për kurbana, bova ki besa edhe mesin kretë, po shimë është ti. Me gjithë si ta shumë, turizmi pak a di, po. Pak e që shtu, po, shkoj, tu në për hotele, ka pak e në për që shkoj. Atëherë, neve vetë se përna i kindelet, kështu që po vazhdoj me i afru ma ofër, që mu pa edhe në pamje. Sa ke pas ndimes prej familjes, sa ke pas për krahjen? Për krahjen prej familjes e kom pas, po e kom për krahjen prej familjes. Po tash nuk po ka në familja, por se na me njëllë nuk i mjeli pak, vesa për veti që shtu. E me njëllë si mjeli me kinxja që shtu i lomë. Po a mirëni edhe me pjesën e djathit? Valla i, vesa për veti se gjithë. Po. Vesa për... Ma herët a i një mirë? Për ma herët po. Ma e po tash edhe jenë skepe dhe familja po skepe në lejkë, lejkë që shtu jo, dikush në lejkë, dikush në punë, dikush në lejkë. A kujdes është vetëm te për to, apo edhe dikush në ndihman? Kujdes na unë edhe një vlaj, jemi edhe ajo shtu. Fëmija? Edhe fëmija ka pa, kur kanë ku. Se tash rinia apo të dojnë me dojnë jashtë, po nuk me shojnë qëfar natyre po lojnë të? Pasha zotën, pelon natyrën e pelon Kosovën, venin ma të bukur që ne ka falë Allahi, nuk pja dim letë të thadu. Po. Cili, kish me qeni mesaj për rinin? Për rinin, mesaj njëm është me nejnë në vend tonë, ku na kanë nej babë e babë gjysh, e stërgjysh i uni që tu ka nej. Na për para kem jetua që tu veqë rrugovë. Janë konë kona të pështira, me ka 2 metra borë. Po. Edhe babë e babëgjysh nga kanë jetua që tu s'ka pas rrugë, s'ka pas shkollat besa e në konë ljarë, mu shkollua, në konë gjitha kushtet të fështira. Po tash njën kushtet shumë matë mira, edhe tash njëzit nuk di e kanë morë një farë veç me ikë jashtë. Për zopë tema jo nuk, speshot të arsysh me hiqat po. Po të pjesë e blekturisë është pak pjesë e paradjikusa. Pjese e blektoris tash besa këta trit nuk i duin, thurë. Se u duket si kjo puna mu morë me dele tash, cune trive u duket si në gjmim pak. Po. Po përbjën zotit. E, së di. Së di, kjo popull që ka që të rezil, fort, tash besa s'pe punoj token, as për i duin gjonë, as për i duin. Në që shto? Po. Ja, normal që ku të punojsh edhe ke. Po. Ska. Pa pun, ska ku gjithë. Normal që nështë në fillim është vështërsi, po kur të e shetë që ka fitime... Po, ku ka fitime dhe i adaptua saj punë, po. Normal që kur të dush një punë me qefë dhe s'ka qarë pa dalje. Po qysh ndihesh kur të vjenë këto? Une kur dalë e rrugohë, kur rri këtu, une ndina shumë i knasë. Edhe me këtë vend se ndroj kur pa venit të mbëtë. Dhe që tu ju bli dhe që tu jetën e fundit dhe dhe. A vazhdojmë na edhe të shikojmë pak?
vazhdu me ecë bashkë me to, po mu që shtregova nuk më karo me, me ardhë në bjeshkë edhe pak lodhje. Po. A ka pas në ai moment kur keni thonë po hejkom dorë prej tyne? Ja, a e ke mendu ndë njëherë? Jo, për qatë ditë që ti mendoj, qatë ditë që ti mendoj, për shumë, unë e i hiqë edhe smerë në mëmë ato. Po se kom vendu atë punë. Po, qka të kam bajtë? E më ka bajtë, mua më ka bajtë, mas shumë ty, e më ka bajtë, bjeshka më ka bajtë. Po. Bjeshka, se me këtë vend s'ka, po, edhe këto i kom, që shme thonë, i kom si traditë dhe i kom, i duha. Dhe më thonë, e ki si trashëgimi edhe dërë me vazhdu. Po, trashëgimi edhe i Po, a ke mendu mja ullon në 70 fëmive tu ose... Oj, mendoj, po trive? Këta tri jo. Po shkoj në shkolla, po. Pa ne i këni edhe në... Ma mirë mbjeshk se në pej, apo? Po, qysh, jo, s'krasot peja me, me bjeshtu. Edhe a mendon me ardhë këtu krejt, apo vetëm verës? Po, na kem jetua për para krejt, po. Këtu vëllë, për veç pej mas luftë, na i që në udojë shpia të shtalla të krejt, qka kem pasa dhe dikur u prish pak, qysh me thonë, Ne prishin pak qerdhen që i thonë, dhe dikush. Sa jeni i ledh me ta? Do më thonë, zgjoni herët më nxas edhe po, vazhdojni me to? Po, herët më nxas qona, mas po e të i këshyri që shka ndje ajo në lirë. Edhe mas ne i vazhdojnë. Po, a merresh edhe me diçka tjetër punë? Po, apo merë vetëm... me qëso punë po. Bujësore qëso. Bujësisë. Do më thonë, po. Edhe toka ti kene. Po, toka ti polon ka pak që. A keni mbjellë si vjetë diqka? Apo... Vesh livadha i kem, ma shumë livadha. Po. Po, livadha i kem, me i kosit. Qysh ka me shku krejt kjo vazhdimësi e kësaj ferme? Në tardhman. Po? Qysh me ndanë? Me ndoj që... sa ti këshyri une, me ndoj që ka me shku a mije. Po, kur ti lë une këta tri, nuk i durë dhe s'ke. Edhe besoj që me edhe me rritë numre në tynë. Aj, besoj, po, s'po ka spontor, s'po ka problemet që spontor. Po. Te pjesa e tre gotë më tregove që i shetne? Po, po, tash po i shesim edhe këtu në për hotelë, ka pak edhe këtu, jo turista, jo, veç, po, po, mirë, nuk ka edhe keq, mirë është. Po, mu morë me to, ma mirë se me shkua dhe jashtë, uja, se dhe atje du të me punua t'i shka. Po. Tu ma mire në vend tëtë dhe jem e në regullë të. Unë të falenderoj shumë që i ndave këto me ne edhe që në aprite ka që mirë. Faleminderit edhe për juve, shumë faleminderit për televizionit ATV-s. Edhe kjo më betë në dorë se ma dërzove. Po, për sot po, edhe i përshëndes, u përshëndes shumë stafin e juve. Faleminderit. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. E na shihemi në firmat të tjera.